Me riksimin si kryetar, Lulzim Basha ka bërë një përditësim edhe të rjetëve sociale të forcës më të madhe opozitare. Kjo duke se ka qenë një nga hapat e para të ndërmara të kryetarit të rikthyer, i cili më par poston të aktivitetet e ti në Facebookun personal. Por me rrimarjen e Partisë Demokratike, Lulzim Basha ka risjell në jetë dhe faqen zyrtare të partisë në rjetët sociale përkatësisht në Facebook. Kjo faqe më parë përdorej nga antarët e grupimit zyrtar si deputetja Jorida Tabaku, deputeti Krishnik Çollaku apo edhe antarët e kryesisë. Ish-kryetari komanduar Enkeleda Libeaj, ndryshe nga Basha, preferonte të postonte në faqen e tij personale, çka bëri që faqja zyrtare e PD të mos ishte aktive. Por grupimi tjetër, i cili drejtohet nga sekretari përgjithshëm i kësaj partie, Gazmend Bardhi, nuk është i përfshirë në postimet e kësaj faqe. Ky riksim i faqes zyrtare në PD deri më tani, duke se është në shërbim të kryetarit Lulzim Basha dhe deputetëve të tij mbështetës.